Dita e parë e javës ka filluar me rreshje shiu, ndërsa era e fortë ka krijuar probleme në nisjen e mjeteve lundruese nga porti I Durrësit. Tragedit për në bari, drejt Italisë, mbrëmjene të djeles, janë nisur me rreth 3 ore gjysëm vënes, pasi deti ka pasur një dalgësim për 7 balë. Për këtë arsye, tragedit kanë pritur që të qetësohet situata dhe janë nisur nga porti në orën 2:30 minuta të ditës së sotme. Ndërkohë, tragedit nga Italia kanë mbërritur në orarin e caktuar mëngjesin e sotëm. Burime nga kapiteneria bëjnë me dije se situata në gjirin e Durrësit paraqitet e qetë, ndërsa në det e hapur vijon të jetë rreth 6 ballë. Ndërkohë, sipas shërbimit meteorologjik ushtarak, ditën e martë do të dominojnë brandësira dhe dielli. Në pjesën bregdetare do të ketë edhe rreshje lokale. Kushtet meteorologjike do të përkeqësohen sërish të mërkurën duke sjellë rreshje shiu edhe në formën e rrebeshëve me rufe. Era parashikohet me drejtim kryesor juglindjen, e cila herë e herës do të fitojë intensitet përgjatë pjesës bregdetare luginave dhe në momente me shtrëngata duke sjellë edhe shtim të dalgëzimit në det.